Ekipi i Toyotës ka thelluar me ndeshjen me Kamzën, serialin e fitoreve të saj edhe në kampionat. Nën kampionja në fuqi pas një paraqitje historike në Ballkan League, ju kthye kampionatit me këtë fitore. Takimi ishte i rivalizuar pasi Kamza bënte betejë për të ruajtur kuotat e saj në kampionat, prandaj luajti fort. Ndërsa Toyota, sikurse konstatuan ekspertët që ndoqën betejën sportive, si një superfavorite e nisi lojën sipas pritshmërive. Ajo shumë shpejt vendosi avantazhin në pikë, fal lojës së rrjedhshme dhe plot cilësi që udhëroi tifozët dursak, përballë Kamze që ishte motivuar për të bërë më të mirën, pasi rrezikonte rënje në një kategori më poshtë. Dhe kjo bëri që edhe ata të luftonin fort me dëshirë dhe grind. Kjo bëri që ata të fitonin fraksionin e dytë 17-30. Në periudhën e tretë, ekipi bregdetar i jep rëndësinë e duhur kundërshtarit dhe vendosin lojën nën diktatin e tyre. Dhe kjo bëri që loja, fal superioritetit të treguar, me sulme shumë të organizuar dhe cilësore, të shkonte në hullin e tyre, ku gjithçka u mbyll me rezultatin 81 pikë për Toyotën me 70 pikë për miqt. Pas përfundimit të ndeshjes, lojtarët u shprehen se kjo fitore ishte në vazhdim e fitoreve të mëparshme të ekipit. Pjesën e dytë luajtëm më mirë në mbrojtje dhe arritëm të ndalojmë shumë sulmet e tyre dhe kjo bëri diferencën në fund. Ne kemi mbaruar kampionatin, këta janë thjesht ndeshje kontrolli sepse ne kemi siguruar vendin e dytë dhe kështu nuk lëvizim. Do përpiqemi të konsolidohemi gjatë këtyre javëve që të arrim objektivat që kemi vënë vetes këtë fund sezoni, Superkupën dhe kampionatin. Ishte një fitore e rrallës, duhet të them. Kamza luajti fort sepse kjo fitore ju deshte për mbijetesën. Edhe ishin shumë mobilizuar. Ne bëm ndeshjen tonë si gjithmonë, patëm pak vështirësi në fillim, por e arritëm fitores. Po jemi drejt fundit. Tani duhet mendojmë për play-offin që fillon shumë shpejt edhe kemi edhe Superkupën para. Lojtarët e ekipit të Toyotës ndjehen të realizuar për performancën e tyre të deritanishme, si në Ballkan League, ashtu dhe në realizimin e pikësinimeve që kishin në këtë kampionat.